Një shpullë është bërë shkak për vrasjen e 49 vjeçarit Isat Guçaj në fshatin Qerem të Tropojës, rreth orës 15:30 të kësaj të shtune. Altin Ismaili Sufi, banues në të njëjtin fshat, dyshohet se ka marrë pistoletën dhe ka qelluar për vdekje bashkëfshatarin e tij, pasi i biri i kishte thënë se 49 vjeçari Isat Guçaj e kishte rrahur. Kaq ka mjaftuar që autori, efektiv i forcave zjarfikse, të debatojë fillimisht me Guçajin dhe më pas ta qellojë për vdekje me një armë zjarri tip pistolet. Pas ngjarjes, Altin Ismail Sufi ka tentuar të fshihet, por uniformat blu kanë organizuar kontrole të shumta në zonë, duke shmangur largimin e tij drejt Kosovës. Vetëm pak orë pas ngjarjes së rëndë, autori i dyshuar u arrestua ndërsa më pas u shoqërua drejt komisariatit të Tropojës për të marrë në pyetje. Gjatë kontrollit në banesën e tij, policia gjeti dhe sekuestroi armën e zjarrit, me të cilën autori, Altin Ismail Sufi, kreu vrasjen si dhe një krer me fishek. Fshati Qerem ku ndodhi ngjarja është një zonë turistike, rreth 25 kilometra larg Bajramcurit dhe me një numër të vogël banorësh.